Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në YouTube në kuzhinën e Zonjen Valbona. Sot do bëjmë një tavë me patate. Përbërësit që duhen për përgatitjen e kësaj recete janë 1,5 kg patate. I kam prerë kështu në rrethore siç po shikoni dhe kam lënë edhe një për t'ju treguar ju si do t'i presim. 1 karrotë, 200 g djath Kaçkavall të prerë me rende pra. 1 lugë gjelle të plut Gjalp ose 40 g, 2 lugë gjelle Miell, 3 gjethe Dafine, 700 ml Qumësht, e kam valuar si që shikoni dhe akuma po vullon, vaj, piper, Rigon, spes kuq, edhe Veget, sepse Vegeta gjithmonë kemi thënë kjo irs e kripur, është gjithmonë e pranishme kur përgatisim pataten, sepse i shkon shumë kësaj recete pra. Pa humbur kohë, të vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të bëjmë prerjen e patates, as shumë të madhe, as shumë të vogël. Kështu do të bëhet prerja e patates. Kurse kemi marrë 1 karrotë më shumë për sy edhe shije, sepse gjithmonë karrota me pataten shkon, do ta presim edhe këtë në furn rrethore. Dhe kështu bëhet edhe prerja e karrotës. I bashkojmë të dyja bashkë, karrotë dhe patate. Dhe do të bëjmë marinimin e patates. Vegeta ose erza me erza e kriposur. 1 lugë të plut. 1 lugë gjelle pra. 1 lugë çaj spec të kuq. 1 lugë çaj Rigon. Sasia e erzave është sipas dëshirës, por unë për këtë sasi patate, për 1,5 kg patate, do të përdor këtë sasi erzash. Kurse piperin do ta qesim në sasi më të vogla, në mënyrë që mos na bëhet shumë i djegës gatimi. Me tani 1 lugë kafje ju hedhjani. Tani do bëjmë hedhjen e vajit. Kemi edhe gjalpin tek Béchameli, prandaj do të kemi kujdes, nuk do t'i hedhim shumë vaj, tamam sa të marrin patatet për kuqja. 5 lugë vaj. E hedhim në një enë më të madhe, në mënyrë që ti trazojmë më lehtë. Dhe vazhdojmë i trazojmë. Ja. Grim, i marinojmë dhe i kemi gati për tavë. Gjatë kohës që ne po i marinojmë, e kam takuar furrën në mënyrë që ku t'i vendosim tek tava për t'i futur në furrë, të jenë e parandoshme pra, në temperaturë maksimale. Dhe në momentin që çdo fet patate është marinuar në 2 krahet, nuk kemi nevojë më. Tani do të marrim direkt tavën për të rreshtuar patatet. Kemi zgjedhur edhe tavën për këtë sasi patatesh dhe përdorim këtë tavë. Do ta lyjm pak me vaj poshtë, me vaj ulliri, jo shumë pra, nuk ka nevojë fare sepse kanë patatet. Një lyje të lehtë. Dhe vendosja e patateve në tavë bëhet sipas dëshirës. Mund t'i ktheni kështu siç janë në tavë dhe t'i futni në furrë, por unë sot kam kohën më të lirë dhe do t'i rreshtoj për shef që në mënyrë që dalin më e bukur për syrin tonë. Dhe kështu vazhdojmë deri në fund. Ne fillim gjeni atë fundin e patates në mënyrë që ti mbështetni rreshtin njëra pas tjetrës. Edhe një gjë do të keni parasysh gjatë rreshtimit që ti bëni patatet, në qoftë se shikoni se i keni rreshtuar dhe ju kanë tepër këto, jo nuk do t'i hedhni poshtë. Ja, si do ta vendosni, nuk i prish asgjë. Por sasin e patateve poshtë nuk do ta hedhni për asnjë moment. Tani do të hedhni edhe sasin e karrotave, po hedhim me lugë dhe i rregullojmë me dorë. Thjesht këto do t'ju hidhet Béchameli sipër, vetëm në këtë moment do të shikohet, por edhe që të shpërndahet shija e karrotës në gjithë tavën pra. Se patatja me karrotën shkon shumë. Bëjmë hedhjen e
erëzave dhe të vaj tek tava. Tani do bëjmë vendosjen e gjetheve Dafinas. Ja. Gjithmonë tavat me patate e don gjethen e Dafinas. Gati për furrë në temperaturë 250 gradë, furra e parangruhur. Për 25 deri në 30 minuta dhe do ta shikojmë. Kanë kaluar 10 minuta pra që kemi vendosur patatet tek furra për të pjekur. Tani vazhdojmë ta bëjmë gati beshamelin. Vendosim tenxherën në stufë, e takojmë, hedhim gjalpin. Beshameli është një gjë që bëhet shumë lehtë, pra. Ja pra dhe gjalpi pothuajse është shkrirë komplet. Në këtë moment bën hedhjen e miellit. Pra 2 lugë miell jo shumë të mbushura, sepse beshameli nuk do ta bëjmë shumë trash. Në momentin që lëshon atë aromen e mirë, do t'ja hedhim qumështin. Mund ta bëjmë edhe me vezë me qumësht, jo me miell, por me miell del me mirë tava. Ja pra, në momentin që ka filluar të lëshojnë këtë aromen e mirë, dhe mielli ka marrë një ngjyrë pak se të verdhë pra, nuk do ta lëmë që të nxihet. Në këtë moment do të bëjmë hedhjen e qumështit. Do ta hedhim pak piper për t'ia shtuar shijen edhe beshamelit. Dhe një lugë çaji, jo shumë të mbushur kripë. Do ta trazojmë derisa të fillon të trashet, pra. Jo të trashet shumë, sepse edhe patatja kemi thënë zëvendëson bukën. Prandaj s'kemi pse ta bëjmë edhe beshamelin e trash. Do ta bëjmë një beshamel që ta lidhen pataten. Ja, tani është gati. Do ta fikim stufën dhe do ta largojmë. E hapim furrën, pra kanë kaluar 25 minuta. Ta shikojmë. Ja, në këtë mos të tjenë. Pas 25 minuta që kanë qëndruar në furrë, edhe patat janë zhbërë fiskë, ja. Pothuajse janë zhbërë plotësisht. Tani do të bëjmë hedhjen e beshamelit. Do ta hedhim në gjithë sipërfaqen e tavës, pra. Shumë e shpejtë si gati dhe me plot shije. Pra sasia e beshamelit do ta mbulojë tavën tonë. E kemi hedhur komplet beshamelin nga sipër patateve, patatet pothuajse janë bërë plotësisht, edhe beshameli deri ku. Tani do ta vendosim 10 minuta në furrë, në mënyrë që të bëjnë një pjekje të mirë, të marrin atë ngjyrën që ne duam. Edhe për 10 minuta në furrë. Kanë kaluar 10 minuta, e heqim nga furra. Kemi hequr nga furra, hedhim djathën Kaçkavall. E kemi bërë merende dhe është një drekë shumë e mirë. Edhe një herë në furrë për 5 minuta sa të bëhet shkrirja e djathit. Dhe e kemi gati për ta servir. Ja. Kanë kaluar edhe 5 minuta të tjera dhe tava jonë është gati. E kemi nxjerrë nga furra dhe do ta lëmë të ftohet për 5 minuta, pra sa të pikset pak. Beshameli dhe patatet të bëhen një dhe kemi gati për ta servir. Pra nuk do ta lëmë të ftohet, do ta servim të ngrohtë. Këtu e kemi përfunduar dhe gatimin dhe kemi gati për ta servir. Unë me zër po pres ta shijoj, edhe ju kur ta gatoni kështu do bëni si unë. Pra nuk del e thallë si tavë, del e butë. Edhe pothuajse rreshtat i kemi gati, sepse i kemi rëndit pataten mirë. Zbukurojmë dhe do t'ja rritim aromën e më tepër kësaj recete me pak majdanoz. Të dashur miq të mi, këtu ka përfunduar edhe receta për sot.
Dhe nëse ju ka pëlqyer mënyra si unë e përgatita këtë recetë dhe sa shpejt, mos harroni si gjithmonë të bëni subscribe dhe like të kanalin dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook për të marrë një uri nga gjitha llojet e gatimeve, nga gjitha shijet pra. Pse jo? Një ushqim i shëndetshëm, i shpejt për të përgatitur dhe me plot shije. Mirupafshim!